Shqipëria u 15 ka triumfuar 3-0 në miqësore në luajtur në shkodër në dajmalit të zi. Sfida ka shërbyer si prove rados për të evidentuar ndonjë talent për nga trajneri e qëre me mushi. Glonjati mund të krenohet edhe me golin më të shpet në historinë e kombëtares, sepse, sa po nisi ndeshja, topi shkojt të kmelë si cereni, i cili i vetëm e portirin, shënoj golin e parë pas vetëm 9 sekonda shloj. Ishte starti perfekt dhe Shqipëria nuk bëri as një hap pas, sepse kontrolloj që dosisht lojën dhe krejoj raset të pastra për shënim. 35 minutet e para nuk patë një gol tjetër, ndërsa në pjesën e dytë ku që zindë, shënuan edhe dy golat të tjerë, duke vullosur triumfin, që naturisht do të mbahet mund për atë gol të parë për rekord, duke shënuar me pak prekje pas startit të saj. Ndërko, Me këto fitore të arritur, tekniku i kuqezimve 15 vjeqar, se është i kënashur me lojën e zhvilluar. Ne jemi në shërbim të skuadrave më lartë, si u 17, u 19 e u 21, që livion kryesorës që të piketojmë lojtarë, që të bëjnë diferencën e të meritojmë për të vajtu për njitu më lartë. Vetë rezultati 3-0, po dhe më njëra se si ekzekutuan lojën në ishte me të vërtet, ti përgëzojmë që të gjithë, të, të urojmë i të gjithë falemderojmë të gjithë kolegët e mi, dhe unë është biti dytë që unë jam trajneri ekipë komptarë u 15, pra i falemderojnë asë dëmna të gjithë kolegët e mi, pra gjithë stafin teknikë të Federal Shqipar Këvoj, që jemi seleksionua, pra kemi bërë këtë seleksionim, dhe kjo është meritet e dhe gjithë pasaj dhe. Pasaj, detyra jemi kryesore është që, unë t'i Ti vendos në fushën e lojtë dhe të përbade në këto takime miksore që kemi bërë në përgjithsi dhe me Macedoninë kemi bërë dy takime shumë në mira. 15 vjeqarët ku që zinjë zhvillua një lojtë për të mirë në fushën e blertë të stadiumit Loro Bërriqi në Shkodër, ku me sa duket për këtë ekip është fatësielës.